Zotri, kemi parë dy ministrat brendshëm. Flamurin që i hedh gardës Republikës. Mill, është dhe Zoti Balla që shkarkon drejtorin e gardës, drejtorin e përgjithshëm të gardës së Republikës, duke shkelur në nenën 17 dhe 18 dhe duke paraqitur si dorëheqje. Pra shtpuç kushtetues I dyshës Balla, Rama, ndaj gardës së Republikës, dhe prandaj kemi parë një gardë të çorrëntuar, sepse disa herë futen deputetët që janë të ndëshkuar nga gjoja në teatrin që kanë bërë nga zonja Nikola dhe futen dhe pengojnë parlamentarizmin. Djegin karrikën e Zotit Basha, por zgjuajnë ta djegin karrikën e Zotit Rama. Pra, edhe një njeri shumë naiv e kupton këtë lojë, këtë skenar të trekëndshit të Bermudës. Për të krijuar idenë, e për, sepse ka pas një skenar shumë frikshëm për shkuar zgjedhjet prakoshme, me këtë kod zgjedhor, e kemi parë deklaratën e Zotit Rama në Shëngjin, e deklaratën e Damian Gjiknurit, dhe pastaj kërkojnë bashkëkryetarin. Nuk ka rëndësi bashkëkryetari, zotri. A janë përfaqësuar të gjitha opozitat në reformën zgjedhore, por aty nuk duhet reforma zgjedhore për shkakun se për të penguar ndryshimet, sipas rekomandimeve të OSBE-ut hirit, për të penguar vendimet e gjykatës kushtetuese, e cila kërkon lista të hapura, votim të diasporës dhe votim elektronik dhe numërim elektronik është një kërkesë e doktrinës së Zotit Basha, pra ata I tremb doktrinën e Zotit Basha dhe bëjnë këtë lojnë. Dhe kur e zgjodhën ta të zgjohet politika për tek fekundim me 14 shkurt djenë në Shkodër. Ditën e Shën Valentinit pra, u dashruan gazmen bardhi me Zotin Flamur Noka. Dhe na thanë është bashkuar Partia Demokratike. Si është bashkuar Partia Demokratike? Gazi me 8 janar mbante flamurin e Frana Kontit, njeriu që ka mbrojtur kështjellën e lirisë, shtëpinë e lirisë nga sulmi I barbarëve. Në krye të cilit ishte Zoti Berisha dhe Zoti Noka, pra sulmuan shtëpinë e lirisë. Me të gjitha armët mesjetare. Ato skena I kemi parë vetëm në Konstantinopoli, para dyrëve të murë, të dyrëve të krujës, para mureve të krujës, pra skenët të turpë me armë mesetare, me dash, me qësia, me të shkallë, pra këto skenët të turpëshme. Pra, Berisha ishte gatshëm që të shkaktoni një natë të shenë Bartolomeut dhe akuzoi Partinë Demokratike, unë kam qenë vetë brenda, zotri, akuzoi Partinë Demokratike se kam mobilizuar njerëz nga vllaznia myslimane të Tovës një akt I turpshëm I tij për t'i dhënë dhe karakter fetar dhe karakter kombëtar betejës për Partinë Demokratike. Tani e kemi parë dhe Salianin me hu. Tani e ulën kokën me bish në shal, edhe Gazi, edhe Saliani u futën tek Partia Demokratike, Selia Partisë Demokratike e uzurpuar me marifetet e kamikazëve të drejtësisë të Zotit Sali Berisha. Tani këtyre lojrave po u vjen fundi. Partia Demokratike ka kërkuar, e vazhdon të kërkoj, në Komisionin Reformës Zgjedhore, duke kërkuar dhe mendimin e gjitha partive politike, shoqatave, grupet intereseve, për të bërë kodin zgjedhor dhe për të shkuar në zgjedhjet kurdo që të bëhen me kod drejt zgjedhor, për të kthyer institucionin e votës së lirë. Pra, ne nuk vim në pushtet në revolucion. Tani pse duhet... A zgan, po trinke blinkeni. Pse duhet gati?